duhet të dia si është jeta e një vajze që nuk njeh Bukovskin. A mund të ma shpjegosh? Po si jeton ti? Si jeton ti? Shumë e qet. Si më thon ti si hasi? Shumë e qet. Pak. Një vajzë që nuk nje Bukovski në vitin 2018, që bëhet objekti memeve, që bëhet objekti... Nuk e kam lexuar, nuk kam lexuar. Edhe se ka parë si karakteri se kjo i Bina Pazariria, i Bina Tiranë, është më bosh. Njeri u ka nevojë të të arsi motë, shkollohet. Sigurisht. Është vërtet të... Më shkruante njëri. Dashur, mos u shqetëso. Priti, më shkruante njëri. Bënte edhe një sharje të vogël, pak ordinere në klapa. Edhe më tregon mua thoshte për libra, se ku i kisha thonë nuk ti vetë. Po, i tregove ti shkoj. Po, shkova i tash. Më tregon ti mua tha për libra, unë që më tha në 5 të mëgjesit, tha Vëzilën dhe lëzoj. Se duhet të ushqej, tha kalamaj, të shkoj punoj diku, ti tha në tregon mua për libra. A, ashtu dhe ti pse i tregon për libra tani? Po pra, sepse kur si e arsimuar, ashtu do punosht, me të malit. E po tani, jo gjithmonë, kjo është dhe çështje fati ndonjëherës, se ndot plot që shiko, ka plot arsimuar që ka shumë njerëz, ka shumë njerëz, dëgjoj, absolutisht për se asi punë nuk është punë ta marrin në për të gjykuar, nuk është puna që puna është turp. Ideja është që pse jo njeriu mos ketë ambicie për veten e vet. Po tani kupton se ti ti ke pasur ke pasur njerëz që kanë jetuar për shembull nëpër fshatra të thella, që nuk kanë pasur as drita as zjera dhe kanë bërë nga një rrugë për të shkuar në shkollë dhe janë bërë sido.